Në sport, por në gjitha aspektet për të arritur një sukses, duhet një punë e madhe, një angazhim i madh, një sakrificë, thuaj edhe financiare, edhe familjare, se u merë me futboll shumë pak kujt tjetër për familje. Na në vitin 2014 është themelu klubi i futbollit të femra Mitrovica, dhe prej ateshtit na gjithmonë kemi luftuar, nuk e kemi bërë klubin vetëm sa për sy e faqe dhe me thonë që pesë morëm pjesë, gjithmonë na kon nën kampion të Kosovës deri në vitin 2018, finalist kupës, venin e dytën kampion, në vitin 2018 kemi arritë të kurrizojm për herë të parë me titullin kampion, dhe prej ateshtit deri vitin e kaluar tarom sysh dikush, sigurisht edhe hopëm titullin, e fituam në futbollistë e Valis, kupën e kemi fituar 5 vjet radhazi. Tash jemi edhe këtë vit jemi në finalet kupës që me 17-ën luhet në Fadil Vukër, finalja kupës, ndeshja përcaktuese se na kem konkurrent Hajvalin, klubin e futbollit Hajvalia, është xhirën e fundit që pritet të luhet 26-27 maj. Ato vendos edhe për titull kampion. E besoj se kësaj radhës do ta lëshojmë. Do ta lëshojmë. Sa jeni entuziastë vajza? Po mendoni që do ta merrni sërish titullin apo? Normalisht kemi shumë dëshirë me rikthy titullin, edhe për krejt vitet që kena punu, dojna me rikthy prapë që aty ku e meritojna. Katrina, sa vite të janë bo në klub? I ke qenë për fillimit apo jo? Jo, unë jëmë bashkan gjitë me ekipën vitin 2018. Prej 2018, prej kur kanë fillu edhe sukseset. Këmbën e hajrit e pas ka pasa, në Kaltrina. Shumë me fatë që kemi edhe në radhët të tona, ka orë dhe me fatë, edhe prej ateshit nuk mungesë, sukseset nuk kanë mungu kur, shpresojmë që dhe këtë vetë, të këthejet titlë atë ku e ku e ka venin. Ku e ka vendin, do ta shohim në ndeshjet përcaktuese. Kaltrina, si është në Kosovë të jesh futbolliste? Sepse, thash edhe njëherë, ka shumë paragjykime edhe më tutje, por loja juaj dëshmon krejt të kundërtën e paragjykimeve. Normalisht ka qenë sfidë në vete, për shkak që para se më pranu futbolli në UEFA dhe në FIFA, kanë qenë shumë barriere modhe me lujt femnat futbol, edhe nuk ka qenë shumë e kuptushme si futbolli femnav, po ina paragjyku një farë mënyre që ina të lujt futbol djemve. Tasht kam fillu më normalizu sa anët, gjithashtu edhe në shtetet evropiane, po është të udhëm për kroje jashtë zakonisht e modhe për futbolin e femnav, po tasht edhe në Kosovë ka fillu më zhvillu jashtë zakonisht shumë. Egzona, si është për ty, sa jam bërë kohë që je në ekipin e Mitrovicës? Po thuaj se nga fillimi i themelimit të klubit, afër 19 vite.